Shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetë vendosje Mimoza Kusari Lila në intervistën për ditari Kosova në A2 foli për incizimin që u publikua mes saj dhe Milan Radojçiçit, njeriut i cilësuar si kryeterorist dhe organizatorit të sulmit të Banjskës. Ajo tha se biseda me Radojçiçin është zhvilluar pas insistimit të Slavko Simic, nën kryetarit të listës serbe, që Kusari Lila të bisedonte me njeriun më të kërkuar nga drejtësia kosovare. Asnjëherë nuk kam pasur kontakt të drejt për drejt me Radojçiç. As nuk i kam kërkuar, as nuk e kam synuar të marrim prej tij çfarëdo miratimi për çështje që janë diskutuar. Ka qenë insistimi në komunikimi nën kryetarit Simic me Doemosta Theras Milan Radojçiç për të konfirmuar që nuk do të ketë probleme në një proces i cili kishte të bënte me zbatimin e marrëveshjes së energjisë. Ai komunikim ka ndodhur këtu kur e ka nxjerr telefonin dhe me insistimin e tij e ka thirrë dhe pastaj si është përdorur kur është publikuar biseda me Slavko Simic janë bërë tema këputje të disa bisedave që Slavko i ka incizuar të gjitha. Ka qenë shkelje e ligjit mbi privatësinë, por pastaj janë dhënë konotacione politike, tha ajo. Sipas Kusari Lilës, ky ka qenë një skenar i përgatitur nga lista serbe dhe më pas opozita në Kosovë e përdori për të krijuar mendim se lëvizja vetëvendosje bashkëpunon me listën serbe. Ajo tha se edhe vetë ishte kërcënuar nga Milan Radojçiç në qershor të vitit 2022. Në qershor të vitit 2022 në një bisede të fundit me Simic në zyrën time, pasi ka lexuar një letër që ka qenë kërcënuese në një farë forme nga Milan Radojçiç, e kam nxjerr jashtë dhe aty kam përfunduar komunikimin. Asnjë komunikim tjetër, as për çështje tjetër nuk kam pasur, tha Kusari Lila. Në lidhje me ato incizime të publikuara, Kusari Lila tha se ka tre procese gjyqësore. Një për kërcënime ndaj saj që janë bërë nga individ për shkak të nxitjes së urrejtjes, një për Slavko Simic për regjistrim dhe shkelje të privatësisë dhe një për Median që e publikoi.